Të nderuar gazetarë, mirë se keni ardhur në këtë konferencë për media dedikuar programit televizive të vendosje për bujqësi, zhvillim rural dhe popullitari në Kosovë. Ne e prezantimin që do të bëjmë sot është një draft fillestar i programit tonë që e kemi tani për bujqësi. Lëvizjeve të vendosje deri në muajin shtator do t'i paraqet qëndrimet dhe programin e vet qeverisës për të gjitha fushat të cilat ne mendojmë se janë me rëndësi strategjike për zhvillimin e Kosovës. Pas programit që kemi paraqitur për pensione, i cili është programi vetëm konkret që parashet zgjidhjen e problemeve dhe çështjes së pensionerëve, sot këtu do ta diskutojmë shkurtimisht programin tonë që e kemi paraqitur për bujqësi. Jemi të interesuar që debati në Kosovë për këto çështje të përqendrohet në ide, politika dhe programe. Dhe sot për këtë arsye këtu me mua është profesor Sali Salihu, i cili është edhe udhëheqës i grupit apo komitetit tonë që e kemi për bujqësi dhe zhvillim rural. Profesor Salihu ka doktoruar në Universitetin e Vienës në Vienë dhe për bujqësi, dhe tani më është edhe profesor në Universitetin e Prishtinës, si një kohë ku jep lëndët e bujqësisë, dhe po ashtu përveç kësaj është edhe bujk, sepse në komunën e Vitis ka një tokë të madhe ku merret me kultivimin e produkteve të ndryshme, prandaj është edhe njohës i mirë jo vetëm në aspektin teorik, por në aspektin praktik të problemeve me të cilat ballafaqohet domethënë bujqësia kosovare. Profesor, keni fjalën. Faleminderit shpejt. Faleminderit të nderuar gazetarë që keni sot në këtë konferencë shtypë gjithsesi në prezantimin e këtij projekti të këtij koncepti për zhvillimin e bujqësisë, popullitarisë dhe zhvillimit rural. Ne me që për me hartu një program ashtu siç duhet edhe ashtu siç janë nevojat e Kosovës, së pari kemi një organizim për asaj që ta bëjmë një monitorim të gjendjes së tashme të bujqësisë, popullitarisë dhe zhvillimit rural në përgjithësi. Prandaj këtu në fillim kam shkëput disa nga problemet të cilat e kanë përcjellë bujqësinë dhe janë duke përcjellur ende, me qëllim që ne ku ta hartojmë domthonë programin e plot të dim se çka të ndërmarim domthonë hap pas hapi. Këtu ne kemi hasë, domthonë kemi vërejtë se qeveria aktuale domthonë nuk e ka prioritet bujqësi, me vetë faktin se buxheti për bujqësi është domthonë shumë i vogël. Vetëm 1% e buxhetit të përgjithshëm të Kosovës shkon për bujqësi, 1.1% pavarësisht është. Kjo në kupton se kur ti krahasosh pjesëmarrjen e popullatës që jetojnë domthonë në vendet rurale është 60% dhe kaq, në anën tjetër buxhetin e dhan 1% për bujqësi, kjo domthonë nuk ka logjikë. Prandaj ky është problemi kyç, mendoj dhe kjo tregon se kjo qeveri nuk e ka kriteret bujqësie. Në ndër është mungesa e institucioneve kredituese, domthonë me kamata të vëlletshme. Ju e dini që domthonë bankat tani për tani ofrojnë domthonë kredi, por kreditet janë shumë të larta. Nuk ka shans teorike që me përmes zhvillimit, përmes prodhimeve bujqësore mi mbulu këta kamata kaq të larta. Mungesa e investitorëve tuaj nuk kanë, po edhe vendor, për arsye se nuk ka një klimë ambient të përshtatshëm për investitorë, domthonë edhe vendorë dhe tuaj. Struktura e fermave shumë e vogël, e dimi se në Kosovë tokat ndahen domthonë bazë traditës, nëse prindi ka 30 djem e ka 1 hektar tokë, aty e dhanë 33 ari, kjo është domthonë në masë shumë të madhe domthonë zhvillimin e bujqësisë. Fokusimi më shumë problem se sa planifikim, është evidente se farmerët në Kosovë më shumë fokusohen ato sa prodhojnë, ndërkash nuk planifikojnë se cilat kultura të prodhojnë, sepse nuk mund të përcjellë trendin e zhvillimit të rregullt. Vështirësitë për të siguruar plasmanin e prodhimit, sidomos jashtë vendit, do të thonë kena vështirësi me siguru plasmanin jashtë vendit. Ju e dini që para një 3 muaj, 4 muaj jena ballafaqur me plasmanin e patates në Shqipëri. Prandaj këtu ka mundësi me intervenuar. Mungesa e infrastrukturës bujqësore, mekanizmi bujqësor është i stërvjetruar, domthonë makineria jonë është shumë e stërvjetruar, shumë domthonë e dëmtuar dhe është vështirë me këtë makineri me arritë domthonë rezultate maksimale në bujqësi. Mungesa e shërbimeve këshillimore për fermer, ka diçka, janë të organizuar domthonë në projekteri komunale, por është domthonë shërbimet këshillimore janë më shumë vogël, sepse 1% domthonë shërbimet këshillimore për gjitha fushat nuk mendojmë se është e mundur, prandaj mendojmë që shërbimet këshillimore do të jenë për gjitha fushat në përsëritje në komunë, sidomos në drejtoritë komunale të bujqësisë. Mungesa e prodhimit vendor, shëndrimi i Kosovës në një vend eksportues njerëzve edhe të parave. Çka ne kuptojmë kjo? Ne po krijojmë fëmijë, po eksportojmë fëmijë jashtë vendit, çdo vit ka 10 mijë veti që jesmë jashtë vendit,
dhe anën tjetër paratë që na dërgojnë ata fëmijë neve na prapë dalim dhe blemi dhe mund prodhime në treg dhe gjithashtu edhe paratë që na dërgojnë ata na eksportojnë jashtë. Kjo është shumë e dashur për ekonominë tonë, kjo gjendje duhet ndryshuar dhe mund të ndryshohet. Pafundësia dhe mungesa e infrastrukturës në vendet rurale, migrimi i pollatës nga fshati në qytet. Strangërkimi i qytetit, çka ndodh nëse papunësi ki në vendet rurale, domthonë njerëzit fillojnë migrimi i qytetar i të rinjve nga fshati në qytet dhe në këtë mënyrë strangërkohet qyteti. Me qoftë se strangërkohet qyteti, atëherë në qytet ngritet domthonë papunësia, shkakton probleme sociale, rrit kërkesat për nevoja domthonë për ndihmë sociale. Ndotit ambienti më shumë, ulit cilësia jetës më shumë, ndërka që pasojat në fshatë gjithashtu janë katastrofale, sepse vjen të prisha e biodiversitetit, në vendet rurale prisha e balancit ekologjik dhe ekonomik dhe prisha e peisazheve në fshatë. Për këtë arsye, tani po, po hyjmë në shtjellimin në të vija trasha të strukturës së këtij prej konceptit për zhvillimin e bujqësisë që na tash do t'ju prezantojmë. Në përgjithësi, Lëvizja vendosje e ka parapo një fazë do të tërë programin e zhvillimit bujqësisë e ka parapo me ndalë në tri faza zhvillimi, do në fazën 3-vjeçare, 6-vjeçare dhe 9-vjeçare. Faza e parë do të orientohet kryesisht me zanzimin e ngadalshëm, do në të bujqësisë tradicionale, duke e aktivizuar gjithë kapacitetet njerëzore që janë në fshat, edhe duke ngritë infrastrukturën bujqësore. Kjo do të rezultante në uljen e shkollës papunësis në fshat, dhe në këtë mënyrë do të ndërprendet migrimin e të rinjve nga fshatin në qytet. Kjo është faza e parë. Faza e dytë do të orientohet më tepër në zhvillimin rural të vendit për mes krijimit më të dieshëm të infrastrukturës bujqësore. Me infrastrukturë bujqësore kuptohet të fillu prej rrugëve që qojnë në fshat, të fillu prej rrugëve të arave, të fillu prej kapacitetet përpunuese, pikave grumbullimit, e gjithë kjo përfshin fjalën domthonë infrastrukturë bujqësore, që nxit që rinia, një pjesa më e madhe e rrive me mbet në fshat, mos me migru domthonë në qytet, apo edhe mos me migru jashtë vendit. Dhe faza e tretë do të zhvillohet bujqësia moderne intensive, në këtë fazë do të krijohen shumë farmer të mbarë. Është fjala, ne e kemi qëllimin që në dy fazat e para, njerëzit që janë të angazhuar në bujqësi, dal nga dal me krijimin e kapacitetet përpunuese, pikave grumbullimit, me fillu me të rjek të rinjt nga prodhimi që është i thjesht në bujqësi, angazhimi direkt në bujqësi, në industri përpunuese, në këtë mënyrë që me zhvillu edhe industrinë e lehtë përpunuese, në mënyrë që mos të jetë pjesëmarrja e madhe të popullatës që mbetet në bujqësi, se realisht pjesëmarrja e madhe të popullatës që mbetet në bujqësi është indikator se këtu janë shumë i varfër. Prandaj ne mendojmë që për një periudhë kohore, domthonë deri në 9-vjeçare, me shëndrrues sot në një vend me një bujqësi intensive, ku do të krijoheshin farmer të mëdhaj, të cilët kanë parcela pak më të mëdha, dhe kjo është qëllimi këtu, nëse një djalë ka punuar domthonë në fermë tokën e vet dhe ja ke krijuar mundësinë që afër fshatit tim të bëjë një fabrikë për përpunimin e një produkti bujqësor, themi karrotën, atëherë sigurisht se ai djalë kur punësohet në fabrikë shumë më lehtë e kupton se tash është i punësuar në fabrikë, nuk ka mundësi të punon tokën e vet dhe shumë më lehtë ngritet vetdia për me dhënë tokën që e ka vllaut ose fëmijës ose diku tjetër që ka kapacitete investive më të mëdha. Kështu mendojmë që për një periudhë më 6 deri 9 vjeçare më kriju farmer pak më të mëdhaj, të cilët kanë mundësi me punu tokën në mënyrë të planifikuar, njëkohësisht duke garantuar edhe cilësi për prodhime edhe për tregun e mbrëmshëm edhe për tregun e jashtëm. Cilat janë linjat e veprimit në kuadër të këtij plani të përgjithësi? Qeverisja e lëvizjes së vendosjes do ta ketë bujqësinë sektor me prioritet, sepse bujqësia edhe punson edhe prodhon. Çfarë kupton kjo? Do thotë bujqësia edhe punëson njerëz, por edhe prodhon të mira materiale. Me këto të mira materiale që i prodhon bujqësia, do thotë kapitali që vjen pjashtit më nuk del jashtë vendit, sepse ne po i plotësojmë nevojat tona në prodhimin vendor, këto deviza në vend që miqit në jashtë vendit të mbeten. Do thotë i ke punsu, themi 10.000 vet, plus ke kriju të mira materiale për vendin ton. Kjo është shumë e rëndësishme sepse bujqësia është sektor kyç që lidhet edhe me ministri të tjera. Kemë për shembull Ministria e Mjedisit, Ambientit dhe Planifikimit Hapësinor, Ministria e Tregtisë, Ministria e Shëndetësisë e tjera. Prandaj është shumë e rëndësishme këtë sektor më zhvillu. Prandaj edhe ne si lëvizje vendosje kemë vendosur të vonë bujqësinë si sektorin më me prioritet që do të jetë në qeverisjen tonë. Me që kemë bujqësinë prioritet, natyrisht se prioriteti kërkon edhe mjete, ne kemë vendosur që buxhetin domthonë për bujqësi merrit jo me lënë gjysh pashtan ose gjysh vetu deri më tani. Kemë paraqitur që në vitin e parë dikon të jenë 60 milion euro domthonë për bujqësi, në vitin e parë. Në vitin e dytë 90 milion euro dhe në vitin e tretë 120 milion euro. Si do të bëhet shpërndarja e buxhetit? Shpërndarja e buxhetit do të bëhet përputhje me zarfin e përbujësisë që është në vendet e BE-s, ku subvencionet do të shkojnë 65% për të gjitha sektorët, tu përfshin për shembull
kulturat lavërtare, perimore, pemtare, vreshtare edhe blektorale. Gjithashtu do të shkojnë në grantë 35%, grantë në kuptojnë në ndërtimin e kapacitetet në fazën e dytë edhe në fazën e tretë. Dhe në fund do të mundohemi që në fazën e tretë dal nga dal një zvoglu subvencion, jo një zvoglu subvencion, por aty subvencionet më mojt më konstant, grantët më mojt më konstant, por me kriju një fond për bujqësi me cilën kishim mujt në dhënë me dhënë disi kredit buta, në atë mënyrë që dal nga dal njerëzit të mësohen mos më vetëm grantë, po në të kenë mundësi në të punojnë, në të keni kredit më të butë, edhe në të punojnë, në të zhvillojnë bujqësinë vetvete. Cilat janë linjat e veprimit në planin afat shkurt dhe afat mesëm? Krijimi i infrastrukturës bujqësore. Me infrastrukturë bujqësore e treguam se çka ne kuptojmë. Në kodet e kësaj hyn ngritja e kapaciteteve përpunuese, krijimi pikave grumbulluese dhe depove për ruajtjen e prodhinjeve. Ju e dini që në Kosovë pika grumbullimit janë themeluar, janë vetëm dy, por këto nuk mjaftojnë sepse kena domthonjë qytete që nuk kanë regione që nuk kanë fare pika grumbullimit. Dhe për shitorët kompanitë të mëdha, siç është për shembull ETC-ja apo siç është Benafi, e kanë vështirë me shkuën e përshtatur dhe me bë grumbullimin e materialit në shtëpia se sa kilogram patate keni ju. Prandaj nëse ekziston një pikë grumbullimi në një fshat ose në një mes në disa fshatra, atëherë shumë lehtë e ka edhe ai menaxheri që bën blerjen e mallit me shkuën e grumbullimit, edhe me kërkuar me bën një kontratë që ai më furnizon për kësaj pikë grumbullimi dhe mendoj në këtë mënyrë për 2-3 vite ka mundësi të më bëni planifikim i tërësishëm për secilin komun se sa kena na nevojë për kultura caktuara. Mbas në ndodh me pas, për shembull, hiperprodhim që vitin e kaluar, para në tradhjen e ashme, e kaluar, që patëm hiperprodhim të patates, domthonë ka qenë kordja vjelja e vitit 2019, një po patatet zakonisht ruhen gjarime dhe shitin pranverën e heshme, me qëllim të pritshme më të mirë, dhe në mbetën patatet u dashtë një hudë, domthonë shumica në lëmë. Kjo nuk duhet të ndodhë, prandaj është mirë të bëhet planifikimi me kohë se sa ka nevojë Kosova dhe ku e kemi tregun për këtë kulturë. Shfrytëzimi i zgjerimit të kapaciteteve të serrave ka mundësi, duhet me shfrytëzuar këtë diell që kemi, kena diell prej orës 5 në gjezi dhe ora 21 mbrëmje, është mirë sa më shumë me zhvillu me rritë, domthonë me rritë e sipërfaqet me serra. Shfrytëzimi i fondit blektoral kuptohet përveç subvencioneve. Shfrytëzimi racional i pyjeve dhe shfrytëzimi edhe pyllëzimi sipërfaqeve të reja. Ju e dini që pyjet janë kashkatrohen me të mëdha. Kjo është për ambientin tonë katastrofale. 600 kubik drumë pritën në vjetë, lëgrejt në vetëm 4 therë sa kishë një ra, nënën tjetër me ndonë e vetë se sa është ripëllëzu, sa është pëllëzu, do më nuk është bënë shumë pak në këtë dretim, me ndojmë se kjo e dëmëtonë shumë ambientin të në duhet, do më dërishë një spari me nalë edhe me fillu me pëllëzimin e sipërfaqeve të reja. Ndalimi, shkatrimi, shtratët lumeve, edhe kjo ka qenë duhuri, është bënë diçka në këtë drejtim, është tentu të bënë, por është duhet edhe ma tepër me legjë, me gjitha mosët ma angazhu të gjithë sektorët, që mos mu dëmtu lumenjë, sepse ata nëse dëmtu lumenjë, faktikisht kena do të kemë vërshime dhe vërshime sigurisht janë të dëmtu për bujqët e për tanajt të Kosovës. Nditin e zhvillimit të turizmit të rural, është shumë e rëndësi që me zhvillu turizmin rural, o fjala nëse një farmer ka dele, ka dhi, ka gjela, prodhon qumsht, me mujtë me nëzirë qytetarët, sepse edhim sa banor ka Prishtina, që ko pas ko me dalë, me boni turizm rral, dhe turizm rral të kupton që një farmer i ka këto shtalë shtepjake, prodhon produkte, dhe në këtë mënyrë edhe fëmijët e qytetarëve kanë mundësi me njohë se ka vinë të produkte, faktikisht është interes edhe qytetarit, është interes edhe të farmerëve që atje. Orientimi dhe planifikimi i prodhimit. Orientimi i prodhimtarisë sipas regionit. Na duhet me ditë cilën region me zhvillu lavërtarin, cilën region me zhvillu pemtarin, vreshtarin, blektorin e tjera. Na e kemi edhe mirë Ana Morava është kryesisht e përshtatshme për prodhimin e dritrave. Është një pjesë atje ka vitia që mund për shembull edhe prodhimi i patates, por rafshi duhet të gjejë kryesisht me perime, kryesisht me kultura, domthonë edhe vreshta. E kena atë rrethinën e opojës, ku kullosat të cilë, për shembull, janë më zhvillume, aty duhet për shembull zhvillu blektorin, sidomos sektorin e deleve. Planifikimi i prodhimtarisë sipas trendit të zhvillimit të tregut. Ne duhet të përcjell tregun edhe regional, edhe tregun botëror, se disa produkte kanë çmimin e caktuar, do të thonë nuk na me diktu, por janë disa produkte që ne mund na përmana me diktu, me shkull trendit të zhvillimit dhe me bon planifikimin se çfarë kultura po mbjellim. Dhe lidhja e subvencionimit, prodhimit me kontrolin e cilësisë tyre. Mendojmë se tash është keq mi thonë për shembull konsumatorit blej prodhimin vendor, ndërkash nëse se kemë cilësi. Kur të subvencionojmë një produkt, atëherë duhet me garantuar cilësinë, se nuk dojmë detyru për shembull qytetarin me mëmoni ushqim të Kosovës nëse nuk ka shtish shëndosh. Prandaj, këtu mendoj se shteti duhet me luajtur rolin kyç në kontrollimin e cilësisë, çdo prodhim me ngritje cilësi mes sipas standardeve evropiane, në Europianë, në mënyrë që
qytetari mund vi lirë me blesh shumë letë prodhimin vendore. Nëzitja në mbështetja farmerët për krimin e ndërmajët për bashkëta bujësore, kjo është një formë që tash me që në prizem ka filluar, ku ban 2-3 farmerët më të foqeshëm, i kanë bashku mjetët dhe kanë lidhë marrëdhënie kontraktuale me individ, me farmerët e tjerë, edhe kanë fillu me gjetë tregun, kjo formë e kooperimit po funksionon, aty ku duket që po funksionon. Mendoj që në të armën duhet të ngadalë edhe qëtë formë me veprun, nuk nënkuptojnë kjo është krija e pronave apo shpronësim, po nënkuptojnë bashkimi i kapitalit, sikur se firma trektore që bëhen 2-3 ortak, punojnë edhe në gjashëm në mëme më funksionu edhe në bëjsi. Cilat janë linjat e veprimit për planin afat shkur dhe afat mesme? Rritja e shkallës sigurisë, ju e dini që nëse nuk kena siguri, kena shumë probleme, se siguria është numër një për zhvillimin e një vendi. Nëse kena siguri, sigurisht se edhe ambientet jetë më i përshtatshëm, do krijohet një klimë më përshtatshëm për investitorët huaj edhe të mbrojtshëm. Ulja e interesit në institucionet kredituese ekzistuese, zakonisht në për debate që i kom përcjellon, gjithmonë përbasuar se banka kanë thonë kredit këto kredit edhe çmonë këmotat janë shumë të larta për arsye se s'ka siguri, apo siguria do të bëjë qeveria, në çdo kush siguri nuk e bën neve. Prandaj në këtë drejtim na duhet të punojmë gjithsesi. Krijimi i politikave të mira fiskale, mbrojtja e prodhimeve vendore, ekzistojnë masa se çu shumë mbrojtje prodhimeve vendore, ka çmimi referencë, ka shtimi, domethënë tatimi blerën e shtuar në kufi për produktet që ne i kena, mund jam ngrit të vëshën. Zëvendësimi i importit dhe krijimi i kushteve për eksport produkteve vendore, kryesisht për shembull patate, ndaj përcojmë nevojat për mundësi me eksportu patate. Ajo që është më themelore është ulja e kostit të prodhimit. Prodhimi i inputeve të nevojshme për bujësi brenda vendit është një sektor shumë i vështirë, shumë i rëndë, se mi prodhoi inputet të plehën dhe farë në vendi është pak i vështirë, por me të vërtetë këto janë dy sene që më shumë ti po na kushtojnë neve si farmer, sepse një thes ple për blen 28 euro, ndërka që 100 kg mill shpesh janë 30 euro. Të dhënë me këto pe kemi shumë vështirë. Kjo është një punë që realizohet jo shpejt, kërkon kohë, kërkon mjete, duhet me gjetë mundësinë se çysh bën, por krijimi i farave edhe krijimi i plerave brenda Kosovës, përpos që e largon shpenzimin transport që vjen ai ple pi jashtit, plus e kemi të garantuar me cilësinë sepse vitin e kaluar kam pasur rast vetë si farmer, më besoni se kam marr plet Greqisë i cili ka shtruar thesë 3 herë ka 15, domethënë 3 herë ka 15, 45 kg materie aktive, apo dash më kanë në 2100 kg. Kur i kam çuar këto analizat në laboratorët private, kanë thonë jo zonë këtu është 3 herë ka 4. Domethënë 19 kg për 3 elementë, 33 kg materie aktive janë kanë krejtë, domethënë ple fazë edhe ple i Greqisë, dhe emri i kompanisë i njohur me vullim të të numër telefonit në thesë që i importën për famerët Kosovës. Kjo nuk do të ndohë, sepse kjo e dëmëton në mendin total. Bile kompania që ka importu ishte udhëheqëse një shoqate cili i furnizon të nënë famerët, vreshtarët kërësisht, kjo me të vërtet e ullën dimentin shumë e dëmëton shumë e dimentin. Heqja akcizës për naftë, ne mendojmë që urgjentisht duhet me hek akciza për naftë, e kemë planet e si duhet bëhet, mendoj se çdo fshatar që e ka një hektar tokë edhe ka një traktor, duhet spaku 100 litra në vjet mi avonën pa akcizë 100 litra naftë. Dhe kjo është mosë domosdoshme, nëse e ka një hektar, duhet mi avonën 200 litra naftë nëse e ka traktorin, po nëse se ka traktorin, duhet mi marë tjetëri ajtë që e ka traktorin, sepse nafta nuk shpërnësitohet me tjetër sen. Edhe rritja e rendimentit për njësisë për paqes, kur e ki farën cilësore, e ki plejon cilësore, normal që rendimenti rritet për njësisë për paqes. Ne ke klimën shumë thatë, kjo është faktori që s'unë ndryshojna, mune me përmisu me sistemet ujitës, por klimën nuk mundën me ndryshu, prandaj duhet me këshu qysh me rritë rendimentin, për me rritë rendimentin janë plerat cilësore dhe farën cilësore. Prandaj plerat dhe farën cilësore gjithmonë janë të importuara, dhe kur nuk kemë garanci për të senet që importojnë, nuk e dim a përputhet kvaliteti, cilësia e këtyre produkteve që importohen me ato që deklarohet në etiketë, sepse e dini edhe mirë që kontrolli në Kufi nuk është në masë të duhur. Cilat janë linjat e veprimit për planin afat gjatë? Zonimi i tokës bujësore është shumë e rëndësishme, mi dhan fond, domthonë ndërtimi pa leje. Ju e dini që 1000 hektarë në vjet po zihen toka bujësore. Me të vërtetë, nëse 1000 hektarë me i zon tash toka bujësore në vjet, 10 vjet janë 10000 hektarë dhe 100 vjet 100000 hektarë. 100.000 hektare që vërojnë bukën për të në të banorë. Dhe në qovë se në tash nuk e morëm jatë, me bon zonimin e këtë toka, me nërë, mi kriju vijat, se ku duhet me ndërtu dhe ku duhet me së me ndërtu, atëherë na nuk kemë që ka mundohemi sa për këtë aspektit bujësisë. Rritja se përpoqës e bujësore, do të zakonisht edhe se përpoqës e bujësore ka mundësimi rritë, sepse ka dhene që në moqelike, ka dhene që në vetëm shkura, thera që e thojmë na, ka quba që e thojmë na, edhe ato ka mundësimi shdukët e ka quba, mi bon tokë punuse për drita që dhe mos vendet kodrinore, jenë përshtashme për prodhimin e helvit, për prodhimin e fejkës, e tërshërës e kulturave tjera.
grupimi i tokat përmes komisacionit. Për komisacionit, ju e dini, është një proces shumë i vështirë, është i vështirë më realizu, kërkon mjete, kërkon edhe kohë, por ne mendojmë se duhet të fillojmë ndaj nga dalë. Kryesisht e kemë plan, mu koncentru në procesin e komisacionit, në vendet ku edhe ka potencial ujor për nuice. Në qofë se vënd të komisacionit, për shumë, me një region, ku s'ki sistem të ujitet, atër nuk ja lënë, se ke bërë shumë shpendime dhe ujë. Ujë nuk i. Nëse e ki sistemin ujë, ta vëmë i shumë dhe Ana Morave, e kena lumë në binë që atje, e ka dikon 2500 litra në sekund që rjev. Një pik ujë nuk e shruzojnë për ujite, a i rjev dhe shkën Danubi për Danubi dhe në zi. Në në tjetër e kena dikon 6000 hektar të pjellore që janë kryesisht të klasit parë. Tash, mas pojë do të bënë 5000 hektar, 6000 hektar, sot kena kapacitete njete me investu, me bënë komisacionim, me kriju rrugë, format e regla, gjëmetrike të tokave, me kriju rrugë edhe me bënë linjat ka ka me shku sistemi ujitis dhe në tarme në bënë sistemi ujitis. Për neve, për Ana Moravën, por edhe për vendet tjera që kanë potencial ujor edhe kanë tokë pjellore, sistemi të ujitis konsideraj se janë zerore në bitoksohre për farmerët e Kosovës. Cilat janë lijet e vrinë në planin prap afa gjatë. Sistemi ujitis e përmenën krimi një programi nacional për mesime gjenetik të dritave. Që ka në kuptojnë jo, se nështë ta është pak terminologi, pak se që duhet nështë ta me ashtëllu, në Kosova nuk ka farë drunit, asë farë të njësit, asë një farë se kena në Kosovës, prodhojmë në farë, farën e importojmë. Dhe këtu në gjdo vjetë i mjëllë me dikon ka 7-9 hektarë, të mënë, me veç me grurë. Gjdo vjetë biznismenet shqiptarë shkojnë në Visat, shkojnë vene tjera, dhe i qojnë parat në fez dhe i blenë ka 30.000 tonë farë dhe i binë Kosovë. Kur nuk e dimë që e farë a onë cilësore a nuk është. Prandaj është shumë e rëndësi me fillu me një program nacional. Këto nuk e bënë shteti. Këto e gjenë shteti, e inicion shteti, gjenë një kompani e cila ka kapacitetet, i ka infrastrukturën dhe mund duhet me stimulu me përkra që nesër, ma 7 vite, se një farë e rullë të kryot prej 8-10 vite. Prandaj nëse nuk startot, ajo nuk bënë, duhet me startu shumë shpejt. Është mirë nuk ju një lloj grujt, një farë e grujt, e cila lind, krijohet, rritet në kushtet klimatike të Kosovës. Ne blena farën themi të Austrisë e bina në Kosovë, ta është i fara si vjeni në shtohet shtresit dhe shtatësia e modhe rendimenti është shumë i ojtë. Aja nuk është adaptume për kushtet klimatike të Kosovës. Pra ndaj nëse blenë farë për sërbis, ne nuk e dim, a është farë, a është farë merkantile që shkonë për konsum njëzve, apo është farë që ne kanë, a është për me mjëllë. Ata shumë letë më në morë, përshamë, ju kam betë farë në grurë, ju kam betë në depo, i mledhen për fshatarve e përpunojnë, ja qesin në ngjyrën që është violete, edhe me këtë ne vendosin të kënë tesë, kjo është farë, dhe thëtë, është trejbo për Kosovë, të më cicija farës shumë e dopë, dhe në rendimente gjithmoni kemi të olëta. Kuptohet, kjo është njën nga faktorë, sepse rendimente të olëta e në shumë faktorë që ndikojnë. Prodhimin e plerave e diskutumë, do më zëshmëresh, do të me mendu në këtë dretem, sepse nuk kem logari të njëtën më mbarë për një bujete për plera kimike, kapacitet e kena, kam prodhu për para Trepqa edhe Obiliqi, plera, cilat janë pritjet nga këtë program. Nuk mu me sjetë konkludim, sepse dhe konkludimit cilën zakonisht kur të veç kryit programin. Por, pritjet janë këto. Me implementimin e plot këti programit, zhvillimit bëjësis, plutarisë dhe zhvillimit rural, do të punësohën, do mënë për në vitet dikon 10.000 njerës. Do në parafërsisht i vjen mesatarisht 1.000 vjetë. Është një numër bukuri madhe njerësve, 10.000 vjetë një posë mësu. Shka do të prodhën të kjo? Kjo do të prodhën të një ngritje ekonomike, do vëtë përmes rritës prodhimit vendor dhe akumulimit kapitalit në vendit, do të ngritë të një qenjën e qytave duke ujë shkallën e papunësisë dhe varfërisë, dhe në fund sigurisht do të krijonte një stabilitet politik, sepse stabiliteti politik ju e dini që mbahet kryesisht nga stabiliteti ekonomik. Në fund, me këto dy fotografi të bukura, ju falenderoj për vëmendjen. Faleminderit profesor, vetëm duhet i potencoj edhe tri gjona në cilat lëvizjeve të vendosje beson në programin e bujqësisë, ato janë ndërlidhjet e domosdoshme që duhet të kemi në mes të prodhimeve bujqësore, së pari lidhja me bujqësinë e Shqipërisë, dy lidhja me fakultetin e bujqësisë dhe lidhja me konsumin në institucionet shtetërore. E para, ne para dy javëve kemi prezentu nevojën për një platformë ekonomike shqiptare, që do të thotë se qeverit e Kosovës dhe Shqipëris do të duhet të hartonin një plan të bujqësis të përbashkët për produkte komplementare, dhe me thonë cilat do t'i mbjellim ne e cilat t'i mbjell Shqipëria, sepse konkurenca në mes të këtyre dy shteteve, si që kemi po me patate dhe tash vazhdon me produkte tjera, i shten shtetet tona që t'jen kunder njëra tjetrës e jo që t'punojnë, si që dihet për shkak të klimave që mund t'jemi komplementare t'punojnë për njëra tjetërën. Së dyti lidhja e prodhuesve bujqësor me Fakultetin e Bujqësisë dhe Institutin për Hulumtime Bujqësore Shkencore, siç e potencoi edhe profesor Salihu,
ne kemi probleme shumë të mëdha me fare, me plehra, të gjitha këto të cilat do të mund të kryeshin si punë nga instituti dhe fakulteti i bujqësisë dhe natyrisht aty të mblidhet edhe përvoja shumë vjeçare për të farmerve dhe eksperiencën që e kanë këta këtu. Profesor Saliu nuk e përmendi, po për shembull vetë ky është në gjeneratën e 4 për farat gjenetike më shumë për Kosovë, dhe më thonë që i përshtaten kushteve klimatike të Kosovës, nuk i keni provu bukën dhe pogashen të cilën unë e kom provu në fakultetin e bujqësisë, të prodhuar me farë kosovare, me gjitha ato standarde të ashtini se qëfar buke dhe qëfar pogashen mund të prodhoj Kosova nga produktet tona, dhe treta është lidhja e domosdoshme e institucioneve shtetërore me konsumin, do me thonë konsumin që ato e kanë me produktin bujqësor kosovar. Policia, spitalet, qeveria, të gjitha këto në konsum, në menzat e veta, në kantinat, në takimet e tyre, duhet domosdoshmë të lidhen me produktin bujqësor kosovar. Aty do të siguronin një treg shumë të rëndësishëm për bujqin kosovar. Ju nuk keni gjasë asot me shku në Francë, në Gjermani, me u taku atje me qeveri dhe me hy në Ministri të Bujqësisë Francës, menz edhe me hongër produktet Gjermane aty. Me thonë, kjo dihet, me thonë, tash po bëhet debati madhë në Amerikë për ekipin e Olimpiadës që i ka bëhet teshat në Kinë. Nuk ka gjasa me paratë të taksa paguzve tonë që mos të konsumohet dhe mos të ndihmohet ekonomia në këtë ras kosovare dhe kombëtare shqiptare. Nga vetë fakti që 95% për shumicën e produkteve bujqësore na i blejmë, do të thonë nuk i plotësojmë nevojat, 5% i plotësojmë nevojat, do të thotë na i blejmë produktet. Nuk është logjike tash me anisme mendu për tregun e jashtë më një herë kur ke mundësi mi plotësu nevojat e tua. Do të thonë nëse ne kena mundësi me këto subvencione që i bëjmë, me dalë një çmim më i voleshëm për farmerët, me nxit prodhimin që na me prodhu sasitë mjaftueshme të ushqimit me këto subvencione. Vetveti ju na këto parë që i përqesim jashtë vendit që punoj qojnë vlezit tonë për i gubetit, 500 milion euro i kena remi tonë cënë vetë, dalë mi i blenë ushqime të gashmi të rekë, na prapi qesim jashtë vendit, nëse kena problemin tonë, ne këto parë mesim në Kosovë. Këtë mënyrë, nëse subvencionojmë, shka po bëhat, po subvencionon, penzit për rritë prodhimin. Ku ta rritë prodhimin, ti po kryon, do më në vlerë ekonomike, sepse po kryon, po ka akumulohet kapitali. Do në partët tona, po investojnë në marën Kosovë, për blenë prodhimin, vendohë që na prodhimin. Në këtë mënyrë, kur plotësohet nevojat tona mas pari, andaj duhet me këshirë edhe për eksport. Për shembull, ta marrni kulturën e patates, fakt kena prodhim të mjaftueshëm, mujna me mendu për eksport. Po kena prodhimin e kulturave perimore, prodhimin e kulturave pemtare, që na vetëm 5% i plotësojnë nevojat. Edhe është dorë për neve të pas këtë klim, këto kushte, me shku me blejë prodhime të huaja. Prandaj farmeri nuk është i pazat farmeri Kosovës. Farmeri Kosovës është shumë i zoti, edhe nuk ka babë që i thotë djalit biro që u shkote ora, sepse tash s'po ka lavdi, sepse një liter naft, një erë e 50. Bonet i subvencionaje, u le kosten e prodhimit, në të jetë gjithë gjithë djalit ri, ka 300 euro, 400 euro mujtë për i bujqësis, të jeshtë i bindu që nuk ka nevoj kur mi thonë baba djalit që shkote ora, që vëtë vetë, sepse e dinë se qëllë të arda. Po në qofë se në qëtë mënyrë vazhdojtë, jo veç të rritë, po asë të vjetit nuk të të shkojnë ora. Prandaj këtu mendoj që e keni shembullin më të mirë Maqedoninë. Mendoni çka bën Maqedonia. Shtet paraprësisht me përmasa të njëjta si me sipërfaqe, si me banorët paraprësisht. 130 milion i ka subvencione të gjitha kulturat bujqësore, 130 milion subvencione. Para mendone, i ka buxhet përgjithshëm 500 milion për këto 2 miliardë gjys, për këtyre 500 milion i ndalën për bujqësi. Për 500 milion dhe 130 milion shkon domën subvencionim. Çka bën? Ja, vetë farmerve subvencionim, farmeret i nxitin me prodhu, ku të prodhojnë farmeret çmimi i prodhimit është shumë i lirë dhe me ato produkte na i pushtojnë tregun ton, na tani ka skem llogarime për tokën, se na vin çaj lirë prodhimi sepse ai ka si funksionu. Ai ka si funksionu farmerin, prodhimin që na i shet neve vjen në merr devizën ton ka edhe e kthen prapë. Shteti në mënyrë retroaktive e kthen prapë devizën mëna. Do tu e subvencionu çdo pllan toke, për çdo hektar, për çdo kulturë investon. Ne këto merrem me 21 milion është buxheti për bujqësi, 21 milion, dhe 7 milion e 900 milion për subvencione. Kjo është torp, me të vërtet. Merë në me men, paret për grur, unë i kam pas 27 hektar grur, ka 100 euro. Falimderit, nuk janë pak, janë shumë, se çdo farmer ka nevoj. Mirë po, e këna mjetë grurin të torë, paret në e kanë qitë tashmë ose e korë grurin. Kumë shpresu që të në qesin paret në pranë verë, kumë shkua për me ripleru grunin, se atëherë e rritë rendimentin me tiron paret me kohë. Në pranë verë, për me shku me bë atë plenimin që dojnë pranë verorë, së në hajtë. Hajtë është në shëndalë për me mirë njësrin në prellë,
heq. Hajtë për pasurin ka fundi prilit heq. Erë puna u kërgruni, tash ne kanë qitë parë. Prap, është nëndim, tash rendimentet janë tolta, tash një qinere. Kjo e vjenë, syku një pacient është i smut, ka pare, ka neboj për një ndim për bana, pacienti ka vdek, tash që e parë të pja për bana. Çka po të vinë parët për bana, ku pacienti ka vdek. Kjo e vjenë qështo. Me gjithat po them, na kanë ndimun, nuk është dim e vogël, që ne mjafton, po duhet shumë më shumë, edhe duhet edhe me kohë. Nuk bën për shkak të 2000 lidh situatës. U mendoj se aty ka njerëz më jap, na ka konsultor, po këto nuk u ndosh, na kanë probleme tjera, por vonesa që ka qenë më për subvencionin. E keni ngjashëm edhe rastin e naftës. Unë kam kombajn tim, tash i kam kortë si faqe, kam kortë edhe si faqe në rreth. Do të subvencionohet nafta, është fakt të ikën akcizën për ka themi 1000 litra naftë ndoshta na japin kështu. Por kohën kur më ka dash tash besoni suni gjesha parë me blen naftën se naftën kushtet apo të vlerësi. Ti dush patjetër, pas fat më shumë me naftën e parë dorë. Tash se kur bon, sa zgjatë, kur i morit parët për naftë, nuk e di, për 1 litra me pa akcizë, me qëmi ma të vëleshim, diko një 4-5 centë ma të vëleshim për litrë. Mendoj se nëse vepran kose, bujësia është një sektor që nuk dë shumë mjetë, shka dë shumë për kushtim. E dhe do të mi koordinu punët me gjitha sektor tjerë. E këshu mi tregu në Kosovë, qka kena shumë tre, kena që më domate shumë. Atër ju lutëm kufini, ka më si pagis, ka da ka dalë, dhe me neglizhu më smegut, dhe sa që kanë prodhimi jonë. Por s'ka treg, nuk kena nevoj me shkaktu frikë, panikë, që s'ka prodhim, është kufini. Do të mi koordinu punë, cilësia e prodhimeve tuaja që vjen, me kryer e cilësinë. Se më falë, se unë pak u zgjerova, nasha dola prej temës, po gjithë kjo është funksion kësaj që pyetë, do të qysh me nxit fratarin, të vënë farmerin që më punon tokën. Sot kemi prodhues vendor që ka investuar 10 milionë euro në fabrikë, për shembull, të çumshit apo të lëngjeve. A prej produkti subvencionuar na vjen prej jashtit pa kur far kontrole, kur far. Si vetë kena importu kep e Egjiptit, kep. Po, hudra Pekinës. Pekinës hudra. A 5% të tokës tonë nuk punohet. A profesori ka gjujt kep si vetë. Vitin e kaluar, po. Ka gjujt 60 tonë patate. Gjujnë kep. Mas parit mendojmë qysh me siguru tregun e brendshëm, se këtu ka shumë kapacitete për vëllimet që i bojmë. Duhet me pas qysh t'i bojmë konkurente këtu në tregun tonë. E natyrisht, mos s'podi në apel të ndokët qeveria jonë. Po e lu një lojë që kërkush tjetër, këtë qëtetet tjera i një mojnë bujtësin, këta këtu dojnë, kush dënë në djenë dhe qëtë këtu, s'ka kur par problemi për neve, sot bëja i shpenzon 30% bugjetet vetë për bujtësi, se ushqimi është produkt strategjik, është qështje sigurisë, kër e kena shpallë pavarësin na, me një herë janë nësën, jo Serbia ja onal grunin, ja onal farën, kjo ja onal milën, kjo ja onal vojnë, ju shëqerin e pomë që kur që hisë problemë, këtë për na inal kanë, të në asanët dhe bo me bo diçka politikisht. Dhe na du të me menu në atë aspekt, që se bujësia është prioritet që është menë në vizjave të ndosi, atër kjo reflektohet në bugjet, në përkushtim, në politika, në subvencionime, në këtëna gjana që një pasë. Në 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 kërkoj falja veç po du më ndërhy pak, mere men edhe rëmbosit e dhëmve në avin për Kines. A jena që të gjendja që edhe rëmbosit e dhëmve më në pun për Kines, rëmbosit e dhëmve, për Kines vim. Vitin e kalum, potencoj shpendi, i kum hudhë, i kum, tëjmi, 34 ton qep, i kumë rujtu, me ndu të gjithë një shmimi majmi, prejtë shmimi shumë i oltë, në fond, që të e në pranë verbë, ishte atjen në gjithë po dalke vera maherët, e ata është një biznismen shqiptarë, shkonë atje, dhe pëse që farë një i ka kontraktu, ka këtë në kufi i lirë shumë, 12 shlepera me qepë, dhe në ka vëshu qepë e gjithët, edhe në mundë deshtë, mi hullë poshtë, i kam me fotografi me armi po të merësht, se sa mundit bëndë me prodhu një kilogram qepë, se mundit me men. Besën nuk umrimit vete, se mbujësi dushme posë kondicion edhe kam e tentu prap. Mirë po mënimën sa mundi i punëtorëve bëndë, angazhot edhe në fund, dushme hu, qepën, për gjithin tonë, te ishë marën për familje, nuk ka. Po ashtu si vjetë patatën, mërën me në ra patatën janë 5 cent, po nuk e marëshin mas 5 cent. Dhe patatën që se vandohet në zetë temperatura, ti nuk i shansë, ma me shqitë, sepse shëndrot a i faramidonin sheqerë dhe ma nuk ha ata jo. Minë herë Shqipënia për mëmbrojt prodhimin vendor, e arritja dhe që një masë, më në qëmim referenca kënë kufi, që arsujetoj plëtsisht, për arsujë se cilë shtetë, dhe më në mbrojnë interesin e farmerëve vetë, edhe ne mojnë me bo një gjithë të tjilë, momentin që dulë prodhimi vendor në Shqipëri, dulë për patatja hershme, më ndaj u jeka jo mos, tani që një një Shqipëni shqipëti, atër ku asë kush të sablim e patatja në vete, ku ka dhe patatja e re. Për ndaj, kësi sene, në mundëm me kontrolu pak më mirë, mundëm me pasë të regji për shumë kultura se qysh me vepru dhe qysh me qitë në trekë.